Anton Marko ka marrë dje emërimin si drejtori policisë së Fierit si shpërblim për shërbimin ndaj bandës dhe për t'i mbyllur atij gojën. Sepse audio përgjimet tregojnë se miku i Ardi Veliut dhe Fredi Alizotit di shumë. Ai di se sa para ka marrë dëshmitari i sajuar për të dëshmuar kundër opozitës. Drejtori i ri i bandës në Fier e di se sa herë është takuar Alizoti me Ardi Veliun, se sa herë është takuar ai me shefin e madh. Sa herë dhe ku është takuar dëshmitari i Bler me Gramozin dhe Taulantin? Është e qartë dhe dokumentuar me prova të pakundërshtueshme që ndodhen në dosjen zyrtare të prokurorisë se Anton Marko, i graduar i miri i bandës në polici, sot duhet të ishte pa diskutim në burg për shpërdorim detyre, për pengim të drejtësisë dhe dëshmi të re më